shiu të gjitha fotot e shtatzanis. Gente Ismaili sqaron të gjithë situatën. Gente Ismaili po shion ditët e fundit të shtatzanis dhe së shpeti pritet të bëhet nën për herë të parë e dy binjakëve. Këngëtarja gjatë periudhës të shtatzanis ka realizuar fotosesion ku tregon barkun e rumbullakosur vetëm, por dhe me të dashurin e saj, Ustam. Ditën e sotme, Genta nxiti reagimin e fansave pasi u pa në faqet e saj në rrjetet sociale që janë fshirë fotografitë e shtatzanis. Gjërsa diskutohej se çfarë mund të kishë ndodhur, ka qenë vetë Genta që ka sqaruar ndjekësit për gjithë situatën. Pas një problemi me Instagram, ku më sakt Instagrami im është keq përdorur dhe janë fshirë disa nga fotografitë e mia dhe shumë njerëz kanë marrë mesazhe nga më të ndryshmet, unë ju kërkoj falje për çdo mesazh që keni marrë gjatë kësaj kohe. Faleminderit miqve të mi që më në fund ma kthyen Instagramin. Love you, Genta. Mëtej, Genta ka zbuluar se ka zgjidhur dhe problemin dhe e ka kthyer tashmë llogarinë e saj.